Jemi rikthyer në fakt në studio e sigurisht që biseda ka filluar kur bëhet fjalë për një temë tepër të nxehtë. Flasim gjithmonë për punësimin dhe është gjëja e parë që familjeve shqiptare intereson. Buxheti I tyre në fund të muajit dhe është predispozita për të patur mundësi për të punuar që të përballojnë jetën. Sigurisht që është një nga temat më të nxehta të qeverisë aktuale, edhe procesi dhe puna që po bëhet është tejet intensive. Kështu që sot në zgjedhëm të flasim pikërisht për këtë gjë. Sigurisht do të shpërndajmë edhe një informacion të nevojshëm për gjithatë ata që ndoshta duan të dinë më shumë se çfarë janë realisht këto zyra regjistrimi për kandidatët që janë të interesuar të gjejnë një vend punësimi. Natyrshëm për të ardhmen e tyre, megjithatë ne do t'japim në lidhje me këtë nisën të gjitha detajet e nevojshme dhe kemi kënaqësinë që sot kemi prezant në studio zotin Genci Kojdheli, drejtori I përgjithshëm I shërbimit kombëtar të punësimit. Mirë se vjen dhe ju falenderojm që jeni sot me ne në këtë studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Në këtë rindërtim të kësaj le të themi çështje e teje të rëndësishme të punësimit, shohim një rrjet madh zyrash të cilat hapen çdo ditë në mbar Shqipërinë. Si vjen tek qytetarët edhe si e keni ndier ju këtë nisëm, është një nisëm sepse edhe pse më parë ndoshta mund të kenë funksionuar procese punësimi, zyrat e tjera nuk kanë qenë kaq prezente ose të mediatizuara qoftë edhe në shërbimin aktual që shërbejnë, nuk janë thjesht një z aktualisht. Juve si e ndjeni këtë gjë? Si ka qenë reagimi I qytetarëve? Jemi akoma në pritje të një vlerësimi real të reagimit të qytetarëve dhe të efektit që këto zyra do të kenë në terren. Duhet të theksuar që shërbimi kombëtar I punësimit nuk është rrisi në terma strukturor, ka qenë aty prej vitesh, por në termat e efektivitetit ka pasur një mangësi të theksuar në një nga komponentet kryesore të ekzistencës vetë dhe të mandatit vetë, I cili është ai I ndërmjetësimit punës. Pra zyrat e punës kanë dy komponentë kryesore në funksionimin e tyre. Njëri është ai administrativ dhe burokratik, ku njerëzit shkojnë tek zyra e punës për të marrë për të regjistruar si të papun, për të marrë pagesë papunësie apo të tjera përfitime sociale nga shteti. Komponenti I dytë është ai I qenurit aktiv në tregun e punës si ndërmjetësues. Pra, ne presim kandidatët ose të fituash individët e interesuar për të gjetur punë, jemi proaktiv në treg duke shkuar tek biznesi dhe duke kërkuar aty vendet e lira të punës. Në ndërkaq bëjmë ndërmjetësimin mes personit më të përshtatshëm për një vend pune dhe vendit të lirë që ofron një biznes të caktuar. Ne po fokusohemi shumë tek ky komponent I dytë, pra I ndërmjetësimit, I cili duhet të jetë edhe në fakt funksioni më I logjikshëm I zyrës punës. Për këtë arsye kemi lançuar para 2 javësh në Tiranë zyrën e re të punës për qytetin e Tiranës, e cila është ekskluzivisht e fokusuar tek ndërmjetësimi, nuk ofron asnjë shërbim tjetër burokratik apo administrativ, vetëm ndërmjetëson për vende pune. Individet që punojnë aty, specialistët tanë, janë të trajnuar bashkë me partnerët tanë ndërkombëtar, qofshin këta si ILO, Organizata Ndërkombëtare e Punës, apo Arbeitsagentur, që është zyra federale gjermane e punësimit, ka trajnuar stafin tonë dhe na ka dhënë asistencë teknike por edhe financiare për të ngritur këtë zyrë dhe për të qenë taft dhe efektiv në tregun e punës. Dhe kjo është e rëndësishme. Megjithatë, Tirana është e rëndësishme për të patur, sigurisht ka edhe kërkesat më të mëdha për nga qytetarët për punësim. Në Shqipëri si funksionon aktualisht? Sa zyra pune ne kemi të hapura dhe funksionale? Ne kemi prezencë thuajse kudo, ka 36 zyra shërbimi kombëtar punësimi, 12 zyra rajonale nëpër qarqe dhe 24 zyra në vendore nëpër rrethe. Sigurisht që po e nisim punën nga Tirana, duke qenë se është edhe tregu më I madh sa I përket punës në Shqipëri. Do vijojmë me Durrësin, pasi kemi pilotuar këtë ide të re të zyrës punës për ndërmjetësimin në Tiranë, do të bëjmë të njëjtin që në Durrës dhe shumë shpejt në disa kryeqendra qarqesh, siç janë Shkodra, Elbasani, Korça, Vlora, Fieri. Aty kur de facto edhe gëllon një qikë më shumë kë industria, tregu punës, vëndet e lira e tjere. Dhe ku është ndoshta më letë për të bërë këta aplikim të parë, duhet thënë të këture zyrave që të funksionojnë si shduhet, në qytete ku realisht ka kërkesa, besoj, apo jo? Po, ajo që ka ndodhur dërë mësot, dhe që do kërkoj një punë shumë të madhe që të ndryshoj, është fakti që njerëzit nuk shkojnë në zyrën e punës për të kërkuar punë. Respektivisht, bizneset nuk vijnë tek zyra e punës për të lajmëruar vendet e lira të punës. Qëndron mentalitetin ton kombëtar që një pjesë të mirë të kërkesës për punë apo të gjetjes punës e bëjmë përmes networkeve tona sociale, familjare, miq, shok, të afërm.
Pra në formë individuale, pa një ndërmjetës. Në formë individuale dhe nuk marrim një ndërmjetës qoftë ky shtetror apo profesional. Në tregun e punës në Shqipëri ekzistojnë edhe disa kompani private, të cilat bëjnë ndërmjetësim për pozicione, le të themi disi të larta, për pozicione drejtuese. Jo për të gjitha shtresat, duhet të thënë, të shoqërisë. Kurse pjesa tjetër e biznesit deri më sot ka preferuar që ose të përdor kanale mediatike, tipo lajmërime në gazeta apo nëpër televizione, ose kanale informale, siç janë miq të afërmit, pra bazuar minjori social. Nëpërmjet njohjeve. Pra ka funksionuar në të lloj forme deri më tani dhe ne jemi koshien të këtij realiteti. Do thotë që çdo kush mund të paraqitet në këto zyra për te profesionin nëse është një kërkesë lartë e tyre, qoftë edhe në punët më të thjeshta ndoshta. Sigurisht, në databazën tonë të dhënave, ne kemi një sistem online i cili është pilotuar qysh në vitin e kaluar, në mars, është lançuar nga qeveria e kaluar, në bashkëpunim me fondin suedez për zhvillim. Është krijuar një sistem online i cili mbulon gjithë Shqipërinë, ku në kohë reale gjithë zyrat tona mund të hyjnë, mund të fusin të dhëna për aplikantët që kërkojnë punë. Pa pavarësisht nga kualifikimi, qoftë një njeri me arsim të mesëm, qoftë një njeri me arsim universitar apo post-universitar, mund të hyjë në databazën tonë. Sigurisht që për momentin, shumica e punëve që ne disponojmë janë të një nivelit të mesëm dhe të ulët. Që do të thotë, agent marketingu, agent shitje, hidraulik, saldator, shitës, magazinier, nuk kemi vajtur akoma tek niveli që biznesit vit të ofrojë tek ne, vendet e lira vakante të një niveli të lartë, le të them. Drejtuese, për shkak. Teksa nga ana tjetër, gjithkush, çdo qytetar është i lirë të shkojë tek zyra e punës dhe të aplikojë për të parë nëse mund të gjejmë në një vend pune në tregun e punës në përputhje me kualifikimin e vet. Megjithatë ju jeni referuar masës, duhet të them, sepse besoj edhe në këtë drejtimi ka kërkesa të mëdha. Pra, po, të gjitha aspekteve profesionale, vetëm atyre posteve të rëndësishme. Është masa ajo që ne në fakt na intereson sepse aty janë edhe kërkesat më të mëdha, qoftë edhe nga biznesi. Për shembull, punësuesi më i madh sot në Shqipëri është industria fasone. Përpunimi tekstile me radhë. Është vërtet. Kështu që në të njëjtin nivel ne e kuptojmë edhe nga kërkesat që për shembull fasonët vijnë dhe kërkojnë shifra domethënëse punësimi. Kuptohet që nuk janë punë shumë të mirë paguara ose punë që kërkojnë një nivel kualifikimi të lartë, po nga ana tjetër është një punë. Ja një zgjidhje për ata cilët janë realisht në nevojë. Paguajnë sigurime shoqërore, paguajnë taksa, je aktiv në tregun e punës, mund të marrësh një aftësi apo një kualifikim të caktuar. Kjo është vetëm një hallë në fakt e shërbimit tuaj, sigurisht kontar të punësimit. Megjithatë, punësimi ka qenë dhe është një ndër kryefjalët më të rëndësishme të qeverisë aktuale. Përpos kësaj hallke, çfarë bëhet në tërësi, le të them, ta zgjerojmë pak spektrin e diskutimit për të shkuar tek ato vendet e punës që kërkohen, janë premtuar tejet jashtë masës, sigurisht që kjo nuk mund të arrihet sa hapë mbyllësyt. Megjithatë, ka një strukturë tuajën që është në ndjekje hap pas hapi, zyrat e punësimit ndoshta janë një hap i rëndësishëm. Çfarë vjen pas kësaj? Atëherë, nuk do doja të merja kompetencën që të flisja për politikat ekonomike të qeverisë, sepse nuk më takon mua. Por ajo që po ndodh, të paktën brenda sistemit që kontrollohet nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, ku që Shërbimi Kombëtar i Punësimit është një institucion varësie i kësaj ministrie, të paktën nga ana jonë, ne po përpiqemi së pari të krijojmë biznesit konceptin që tek ne ka një partner të serioz dhe të besueshëm. Sa i përket tregut punës. Në të njëjtën suaz bie dhe veprimtaria e Inspektoratit Shtetëror të Punës, i cili është një institucion shumë i rëndësishëm sa i përket tregut punës, nëse Inspektorati i Punës është i vëmendshëm dhe i kujdesshëm dhe zbaton me përpikmëri ligjin, bie shkalla informalitetit në treg. Njerëzit dalin nga skemat e punës në zezë, le të them. Detyrimisht do duhet paguajnë taksa dhe sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Kjo do e bëjë edhe biznesin më të kujdesshëm ndaj asaj që i ofron popullatës në tërësi për vendet e punës. Pra, ne një nga synimet tona fillestare është që të ulim shkallën e informalitetit. Pastaj, politikat ekonomike për sa i përket krijimit të një klime të favorshme biznesit. Një marrëdhënie të mirë mes institucioneve tatimore, doganave, etj. Të gjitha këto janë inputet të rëndësishme në mënyrën se si do të funksionojë ekonomia dhe që eventualisht do të prodhojnë vende pune.
Ne kemi kuptuar një gjë që jo domosdoshmërisht rritja ekonomike sjell vende pune. Eksperjenca botërore tregon që ka shumë vende të cilat e kanë bazuar rritjen e tyre ekonomike mbi industri si ajo e high-tech-ut, e teknologjisë avancuar, apo e shërbimeve që jo domosdoshmërisht krijojnë shumë vende të lira pune. Teksa kemi rritje ekonomike. Për Shqipërinë ky nuk është rasti, ne nuk mund të kemi rritje ekonomike pa pasur vende pune, sepse nuk kemi një ekonomi e mirë fillt, e mirë zhvilluar me spektër të gjerë. Kështu që do duhet kuptojmë se kush është nisha jonë ekonomike, është kjo industria e fasone, e përpunimit, tekstile, turizmi, agrobiznesi. Një synimi kësaj qeverie dhe i ministrisë sonë specifikisht është angazhimi për një fokus të popullatës drejt arsimit dhe formimit profesional. Është koha që shqiptarët kuptojnë që jo gjithkush mund të ketë shkollë të lartë. Jo domosdoshmërisht pasja një diplomë në shkollë të lartë të mundëson akses në tregun e punës. Kështu që ne po i përqasemi pak më tepër të ashtu quajtur sistem dual, të cilin është një koncept që ne kemi marrë nga bota gjermanike, Austria, Gjermania dhe Zvicra aplikojnë rëndom, ku njerëzit jo vetëm marrin një diplomë shkolle, por në të njëjtën kohë paralelisht punojnë, bëjnë praktik dhe marrin një zanat i cili është o zanat në fushën e prodhimtarisë ose në fushën e shërbimeve. Dhe automatikisht njeriu del, si më thënë, me dy aftësi të ndryshme. Paralele që mund të shfrytëzojmë pas. Cilat përkthehen pastaj në mundësi për tregun e punës. Pra është mundësi e mirë, jo vetëm për krimin e vendeve të punësimit, pra për zgjidhur probleme që vetë populli mund t'i ndjejë, por në një farë mënyrë edhe për të krijuar një ide të re. Që dhe puna e zezë, ndoshta lidhur me këto profesione që mbeten goxha të rëndësishme, mos konsiderohet më kështu, sepse deri më tani aspekti profesional shpeshherë është përfshirë edhe në mos deklarimin zyrtar, duhet të thënë, të këtyre profesioneve. Impakti ndoshta është pak errët për ta thënë, në këtë zyrë të parë ku u mediatizua, por fol shumë ne vetë kemi hasur goxha komente. Ka patur reagime që do të thotë njerëz që e kanë marrë seriozisht sepse mund të ketë patur edhe pak skepticizëm, besoj në këtë moment duke patur parasysh se si ka funksionuar më parë, jo me kaq siguri në tregun e punës. Atëherë, sigurisht që ne nisëm gjithë këtë proces me shumë përulësi, nuk presim që zyra e parë që hapëm në Tiranë të japë zgjidhje problemit papunësisë, por ama është një fillim i mirë. Është një, siç e thash, një projekt pilot, të cilin ne duam ta replikojmë në të gjitha zyrat e tjera të Shqipërisë. Reagimi ka qenë shumë i mirë. Fakti që kjo zyrë ka një pozicion strategjik, është ekspozuar, është shumë e gjetshme nga qytetarët dhe ofron specifikisht shërbime ndërmjetësimi, ka sjell një vëmendje shumë të madhe në publik. Zyra ka marrë pafund vizita dhe aplikime në këto 10 ditëshin që sapo kam pas. Ka pasur sipas dënave që kanë dhënë mbi 2000 njerëz, mbi 2000 aplikant nga qyteti i Tiranës, cilët kanë shkuar te kjo zyrë dhe janë regjistruar. Fatkeqësisht zgjidhja nuk është e menjëhershme. Mënyra se si kryhet procesi i ndërmjetësimit kërkon pak kohë. Kërkon kohë edhe në terma procedural. Pra, çdo njeriu që i cili vjen, specialistët e zyrës së ndërmjetësimit që ne kemi në tek rrugë Kavajës, i ofrojnë, i lënë një datë të caktuar dhe një orar të caktuar për një konsult dhe këshillim specifik. Shumë pak njerëz vinë aty dhe marrin automatikisht një përgjigje dhe u jepet automatikisht një zgjidhje. Vetëm nëse rastisë fati që të përputhet direkt kërkesa me një vend pune. Përndryshe u lihet një datë më vonshme ku kryhet një intervistë, kryhet një këshillim, në kohën e ndërmjetëve specialisti kërkon në databazën tonë një vend pune të përputhshëm me kualifikimet e individit. Në rast se qytetari nuk ka kualifikime të mjaftueshme, zyra jon mund t'i ofrojë mundësin për të kryer një kurs trajnimi profesional në një nga qendrat e formimit profesional që ne kemi në Tiranë. Me një urdhër të nxjerrë nga Ministri Velia i pak javë më parë, të gjitha këto kurse, me përjashtim të kurseve të parukerisë, janë pa pagesë, ofrohen falas nga shteti, duke përmbushur edhe një premtim elektoral që ne kishim dhënë. Kështu që interesi për zyrën ka qenë shumë i madh, angazhimi i qytetarëve ka qenë shumë i madh, po dhe i specialistëve tanë, dhe kemi pasur sigurisht edhe rastet e para të suksesshme të ndërmjetësimeve në disa kompani shërbimesh, në disa
qendrat të mëdha tregtare apo në disa industri fasone. Pra është konsideruar një mundësi. Për te fakti nëse punsohesh më një herë, të jepet një mundësi tjetër për të përgatitur për një profesion të caktuar. Edhe kjo është një gjë shumë e mirë që deri më sot, ndoshta me nisma individuale mund të merreshin edhe këto kurse për tash më të mundsuara nga shteti. Ju thatë tek rruga e Kavajës, ndoshta një pjesë e madhe nuk e dinte zgjuarën e punësimit, madje ne po diskutonin për ditur më shumë se ku ishte në një diskutim miqësor që bëhet në Tureza. Mund të japim një informacion sakt se ku mund të drejtohen këta aplikantë? Zyra e re punës është eksaktësisht përballë Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Në fakt është godina ku aktualisht ndodhet Ministria e Kulturës. Ne morëm një pjesë të Ministrisë së Kulturës, e cila nuk përdorej, ka pasur qenë dikur klubi i lidhje shkrimtarëve. Kështu që një jetë nga të gjithë. Duke qenë se ne pam se një hapësirë mjaftueshëm të ekspozuar dhe të aksesueshme nga publiku, bëm një përpjekje shumë të fortë institucionale për ta marrë atë zyrë dhe për ta kthyer një zyrë. Për ta bërë funksionale në këtë rast. Por kjo është një gjë shumë e mirë, edhe të gjithë mundësia ekziston, e gjithë mundësia për të shkuar aty edhe për të marrë mbi të gjitha këshillimin e duhur edhe për të qenë pjesë e një procesi që vazhdon, nuk mund zgjidhet brenda ditës gjithçka. Por ne ju falenderojmë për punën e mirë e për mundësitë mbi të gjitha. Kjo është një mundësi shumë e madhe, kështu që faleminderit për këtë edhe për prezencën tuaj në studio. Shumë faleminderit për ftesën. Na vjen mirë që këtë javë kemi nisur me një këshillim të vlefshëm, kemi shpërndarë një informacion që i vlen të gjithë atyre që na ndjekin. Ne do të largohemi me muzikën e mirë, natyrshëm do të rikthehemi në minutat e radhës Tuan Morning.